Rasti i familjes së dëshmorit të Liris Rajmi Samiut, komandant Zogut dhe sëmundja që ka katandisur djalin e tij 9-vjeçar Flamurin, preku në zemër dhe në ndërgjegje shumë qytetar shqiptar kudo qofshin ata. Shumica prej tyre publikisht kanë shprehur dëshirë dhe vullnet për ta ndihmuar këtë familje dhe për t'ia lehtësuar sëmundjen Flamurit. Tashmë kjo familje ka hapur edhe xhiro llogarinë në Maqedoni për të gjithë ata që janë të interesuar që të ndihmojnë, pasi që ka pasur interesime të jashtëzakonshme, sidomos nga mërgjimtarët tanë për ndihmë kësaj familje e bujare. Edhe njëherë bashkëshortja e dëshmorit të Liris, komandant Zogut, si shtylle familjes, publikisht falenderon të gjithë ata që kanë ndihmuar dhe që kanë dëshirë të ndihmojnë, me shpresë se gjësi i tyre humanitar do të shpërblehet shumë fishtë.